Luizi ka bërë një deklaratë shumë të fortë teksa ka folur për rrjedhën e lojës në Big Brother, duke ndarë hapur mendimin e tij për fituesin e mundshëm të këtij edicioni. Në një bisedë të gjatë dhe të sinqertë me banorët e tjerë, ai është shprehur se sipas tij, çmimin e madh do ta fitojë Matteo, duke theksuar se ai është aktualisht konkurrenti më i fortë, më i qëndrueshëm dhe më i fokusuar në shtëpi. Sipas Luizit, Matteo është shumë më afër çmimit se sa Rogerti. Ai shpjegon se Matteo ka treguar gjatë gjithë lojës një qetësi të admirueshme, strategji të qartë dhe kontroll të plotë të situatave, duke ditur gjithmonë si të menaxhojë konfliktet dhe si të ruajë një imazh të fortë përpara publikut dhe banorëve të tjerë. Luizi thekson se një nga arsyet kryesore që e sheh Matteon si favorit është mënyra se si ai sillet në situata të vështira, duke mos humbur kontrollin emocional dhe duke menduar gjithmonë për lojën afatgjallë. Ai shpjegon se Matteo nuk reagon menjëherë me emocione, por analizon situatat, dëgjon të tjerët dhe më pas vepron me kujdes. Sipas Luizit, kjo e bën atë një lojtar shumë inteligjent, që di të ruajë balancën mes marrëdhënieve me banorët dhe strategjisë personale. Ai shton se kjo lloj loje kërkon jo vetëm forcë karakteri, por edhe vetë kontroll dhe pjekuri, cilësi që sipas tij Matteo i ka treguar vazhdimisht. Gjatë bisedës, Luizi është shprehur gjithashtu kritik ndaj sjelljes së Rogertit, duke thënë se ai shpesh bën gabime që e dëmtojnë seriozisht lojën e tij. Sipas tij, Rogerti reagon me nervozizëm në shumë situata dhe shpesh përfundon duke bërtitur ose duke krijuar tensione të panevojshme në shtëpi. Luizi mendon se këto reagime impulsive e bëjnë Rogertin të duket i paqëndrueshëm si lojtar dhe e largojnë nga mundësia për të fituar çmimin e madh. Ai shton se shpërthimet emocionale mund të kenë ndikim negativ jo vetëm tek banorët brenda shtëpisë, por edhe tek publiku që ndjek çdo moment të lojës. Sipas Luizit, publiku vlerëson më shumë qetësinë, maturinë dhe zgjuarsinë sesa debatet e vazhdueshme dhe konfliktet e forta. Luizi thekson se në një format si Big Brother nuk mjafton vetëm të jesh i fortë apo i zëshëm për të fituar. Ai shpjegon se për të arritur deri në finale dhe për të fituar çmimin, një konkurrent duhet të tregojë inteligjencë emocionale, durim, aftësi komunikimi dhe një strategji të menduar mirë. Sipas tij, Matteo ka arritur të ruajë një balancë të mirë mes karakterit, qetësisë dhe lojës strategjike, gjë që e bën atë një kandidat shumë serioz për fitore. Luizi thekson gjithashtu se publiku luan një rol vendimtar në këtë garë dhe se mënyra si konkurrentët perceptohen jashtë shtëpisë është po aq e rëndësishme sa loja që bën brenda saj. Ai beson se Matteo ka krijuar një imazh pozitiv dhe të qëndrueshëm, duke fituar besimin dhe simpatinë e shumë njerëzve që e ndjekin spektaklin. Nga ana tjetër, ai mendon se sjelljet impulsive dhe reagimet e forta të Rogertit mund të ndikojnë negativisht në mbështetjen e publikut. Në fjalën e tij, Luizi shprehet se loja po bëhet çdo ditë më e fortë dhe konkurrenca po rritet ndjeshëm. Ai thotë se banorët tashmë ndodhen në një fazë shumë të rëndësishme, ku çdo veprim, çdo debat, çdo vendim dhe çdo strategji mund të ndikojë drejt për drejt në rrugëtimin drejt finales së madhe. Ai gjithashtu nënvizon se presioni psikologjik brenda shtëpisë është shumë i madh dhe se vetëm ata që arrin të ruajnë qetësinë dhe fokusin mund të vazhdojnë përpara. Sipas tij, loja nuk është vetëm fizike apo sociale, por mbi të gjitha është një sfidë mendore dhe emocionale. Megjithatë, pavarësisht mendimit të tij të qartë për Matteon si favorit, Luizi pranon se loja mund të ndryshojë në çdo moment dhe se asgjë nuk është e sigurt deri në fund. Ai shprehet se në një format të tillë gjithmonë ka surpriza dhe kthesa të papritura, dhe se çdo konkurrent ka mundësinë të ndryshojë rrjedhën e lojës nëse luan kartat e duhura.